kthyem në studio me Fatmirin, mirë se erdhe. Mirë se gjitha njëmës. Ka qenë vikendi i mirë, po më duket për ty. Po, pak i lehtë shumë, po më përgjithësi ka qenë vikendi i mirë. Ndërsa në botë, që ka ndodhë këto ditë, a kanë sjellë kuriozitete? Po, ka pas nga gjitha fushat lajme ndryshme, unë jam mënuar të selektoj disa pak më atleta se të hanë me nisë, edhe janë shumica njerëzve pushojnë, edhe se na punojnë. E kam zgjedhur një ankand i cili kam hapur fund majit në UEFA-n Profile of History, edhe është interesant se në këtë ankand do të paraqiten në dikun rreth mbi 60 dokumente dhe letra të shkruara nga personazhe ndryshme, ndërtojnë edhe këto letra, dy letra që pishohen që ashtu të shkruara nga Marilyn Monroe në kohën kur ajo ishte në një krizë shumë të madhe, si shpirtënore ose edhe psikologjike. Ajo i shkruan në profesorit ose mësuesit të aktrimit Tina Lee Strasberg, edhe ndër të tjera i thotë që nuk po ndihet mirë, është duke kaluar një krizë bagit madhe, si edhe po duket vetja që është going crazy ose duke u çmendur. A kanë qenë, a do të deri më tash asnjëherë nuk kanë qenë të ditura këto letra? Jo, këto letra janë të koleksionit, i mban një person anonim, që ka dashur mbet anonim nga Shtetet Bashkuara të Amerikës, edhe këto dy letra të shkruara nga Marilyn Monroe që e provojnë ose e tregojnë edhe njëherë faktin që në kulmin e karrierës së saj në fund viteve 50-ta dhe në fillim viteve 60-ta, para se me vdek, Marilyn Monroe prej me ka vujt nga një stres dhe nga një depresie madhe, e më pas ajo dhe vdes prej overdozës me droga. Definitivisht shumica e aktoreve të asaj kohë, mas një kohë e po dalin që të gjitha kanë pas probleme të për të mëdoja me përdorimin e drogave dhe kanë shkatru karierën e tyre. Dërisa, për shambull, Marilyn Monroe met një ikon, shumë femra, këshin pas qef me pas dukjen edhe kitë stilin e saj, mirë po nështë asë kur s'kish pas qef me pas jetën e saj. Kje ka cik që stresin më të madhe ka kur po del para kamerave, pi hupë krejta e që e kam su edhe pëndijet si kur së mësë mu ka një trup njëri të heq. Edhe këtoja ka shpreng të dy letra mësusit vetë. E këto letra të është i kam e shku ose pritet më shqit dikon deri nga 20.000 funta deri në 30.000 funta. Po mendoj që kanë mi blet definitivisht një ikon se ajo kanë më shqit këto letra. Ku kanë me shku paret në prej ankondit? A kanë mund dhe dikuna e bamirësia apo jo? Jo, është kjo ankondit që shetë online pro Profiles in History. Për e kësojnë e në shumë letra tjera, për shemëll një 58 letra e në të generalit Eisenhowerit, së dhe më vonë është presidenti e Shtetë Bashkuarët Amerikës, kundër tjera ka e tregëm për luftën e dytë botërore, pra për qënë letra nga fronti, gjithashtu edhe letra për grunet tina, këto shpritet më shkuë, më shri dhe i në 80.000 funta. Letra tjetër më rëndësi është një John Lennon për Paul McCartney, shta kur para se më nda bendi, pra Beatles, John Lennon, i thëtë me Paul McCartney, i thëtë nëse ti menon që arti i taneshëm është ka dojnë pa vetëm për me shkak bitelcëve, atër ti duesh më ka një qmendon. Gjithë thëtë këfjellu se nuk e nadhë që aqë shumë të famë shumë që ti përshë vetën si zëtë, nuk shkon shumë kohë dhe ndonë këta 71-ën, edhe që është me rëndësi është dy albume, njëni nga Mussolini dhe njën nga Hitleri, kur para luftës dytë botërore, para se me fillu lufta dytë botërore, ata dy kur janë takua kanë shkon bëj njëni me tjetërin. Këtë të të ka me pas mjaft letra interesante, kretë me sigurit që kanë më bo publike, masi që të blehën, të të kemi të gjitha tekste. Shuma që pritet me fitu kë person anonim që i ka sjell në ankan të shkëndej në 5 milion. Shëpon edhe në storjën e për cilën nga CNN-i. Ta shkallojnë nga kjo, tek njavën e kalume ka ndohë në fakt edhe është një video që ka marrë shumë klikime në faqën e YouTube-it, është një person, një fotograf, Antonio Ruiz nga Costa Rica, i cili filmohet nga shoku i tij David Clown, duke munduar rajshjet që dërë me marrë pa me samat mira nga krokodilet në një lëmë atje, mirë ku po, kështë s'kum ofër krokodilet, po jo, mu afru qa që poshtë nuk kësha mujtë. Sënë si kisha mujtë definitivisht mas lartë. Pa ju shikit që bja bënë edhe me dorë, ja bëjke kështë shunin se përdu me marë sa më afer, mirë për më pas gati e pësaj vetë. Ta është një video tjetër, jo në dy pleqë, është një anë 95 vjeqar, një anë tjetëri 94 vjeqar, të dytë ka lidur vitin 1918, edhe njëri në vjen nga Finlanda, tjetëri nga Belgjika, kjo në pistën ose poligonin nëmër 4 është nga Belgjika, a i tjetëri është nga Finlanda, edhe bojnë nga 100 metra në San Sebastian, Spanjës. Edhepse është taj më shumë i deri në fund që është i pari, në fund këj tjetëri që është pak muj më i vjetër, arrin me kalu, dështë të shfrydzo pak që është pak muj më i ri edhe shpejtësine,
arrin me dojnë venë në parë, është malë kjo një garën 100 metra në San Sebastian, thash, edhe është interesant për shkak se këta dy rallë shumë në për... Rallë shumë rallë. Në për këto garat 100 metra, rallë shumë, dy pleqë. Rallë shumë edhe njerës ka që vital, ka që vjetër që jënë. Si do mos, kjo në 4. Ja, një video shumë e mirë, simpatike, këta kam bërë për me... Një garë bukur. Po, me mbledhë funde për veterant, e nonë tjetër edhe nga kanë ofru një garë ose një video që shara këta interesante, që jo. Edhe në fundë nga sporti, kësa rrallë nga futbolit, që ka dalë këto të fundit është në lojë në Austri, ku e shumë ekzekutimin e një fauli, cili është shumë i që ditë shumë për shkak se skuadra që për me thonë është duke ekzekutu këtë faul, dy prej lojtarve të saje dalin para murit gjallë, por në fund jënë ata dy që pësojnë, një në pëjtën e që pësën nga bashkëlojtari që është të tënë. Pra godit, e godit drejt në ftyrë. Saone, po mëj me kuptu ata dy të jënë dalë ato edhe pësër shumë e që ditëshme se nuk ka nevojë si do mësë dhe në gjëjt që kemë të ullën, jënë dalë me mashtru për tjerin që ajmës me po topin, ku është topin edhe. Në cëvën fjes të aman. Me mundu pak me shregullu shikimin e për tjerit, për po në fund... Po fund ja po në vetit. Fund jëmë këta dy që... Ta është nuk e dja ka po këmë të qëllim, ajo. Ma mirë tha ki për diti se me dhe ngo. Ka sakatu. Ka sakatu. Që ata nuk bënë me bokë si sene, që të qënë të zakonshme në si do mësë të jojtë futbolët. Ata tjertë se këshën bodha ata me konë mirë. Po, e qaj e hangër mas keçti. Okej, faleminderit shumë Fatmir, që jemi nesër, ndërsa ne do t'i kthehemi festës së Pashkëve për të parë storjen se si është festuar kjo fest në Kosovë, qëfar tradita për cilët dhe historin e Pashkëve.